Ju, profesor, nuk mund të rishi ullur. Nuk të ngriti në kamp, ajo akus falso, që ti e ke argumentuar. Por të ngriti në kamp, ajo bia juaj që po shkatrohe Partia Demokratike, e cila kështë era në gjumë, e cila ishte kamufluar. Dhe ti, si kryesori, bashkë me nisëmtarët e parë të Lëvizjes për Demokraci, ku bëj pjesë dhe unë, që me 11 vjetor, na dhimset Partia Demokratike. Nuk mund të alinim Partin Demokratike në përkambej, të rinte 8-10-12 vjetë në opozit, të këti kimi shpresat, të këtë demokratët, kërkojmë bashkimin, afrimin e të gjithë të largurve. Profesor, edhe ti ke gabimet e tuja, por gabimi i fundit i joti, i para 8 viteve, ishte duke lanë në krye një njeri të lastuar, një njeri të përgdhelur, një njeri që s'ka besë e burri, që s'njef traditën, si ai fëmija që nuk duhen sharë fëmijit, që kur e përgdhel, të përgdhel dhe ai, e duke të përqafuar të futdorët duart në xhepa, për të rëmbyer diçka, rëmbej poste. Na imi dëshmitar, që me 21 janar, kura ishte minister i mbrendshëm, minister i rendit, nuk arriti të kishte 3 zjarë fikse me uj për shpëndaj demonstrusit. Një zjarë fikse kaloj dhe u shpëndan, ndërsa policia ishte mbështetur e dorzuar për muri, që në atë moment a i duke kishtë dhënë dorheqjen ose dorhiqjen. Me gjitha të, ne mendojmë se tashmo që demokratët e vërtet e kanë kuptuar, do të bashkohen, u bëjmë thirje edhe atyre bive të matit që për fatë të mirë janë deputet, u duam të mirën, ashtu si shtatë duhet të peshojnë peshën e këtyre demokratëve që i bën deputet dhe karriken që atë që e kanë. Prandaj, unë mendoj se si Zoti Qollaku ashtu dhe Zoja Shupi do t'jenë me 11 vjetor në kuvendin tuaj të madh. Faleminderit. Suksese. Suksese. Faleminderit. Pas jetë të gjatë për mirën e shqiptarëve. Prap është rasti të kërkoj ndjes para jush dhe para çdo demokrati e demokrate për mbështetjen që i kam dhënë. Spari së dyti, edhe për faktin se në 2017 kur i kërkova tip të dorheqjen dhe refuzoj, unë do t'i thoj atëherë do përballemi me garë, do përballemi në garë. Dhe kjo ka qenë nga gabimet e mëdha të jetësime. Sikundër, edhe njerë juftoj ju, që me përfaqësues, deputet tuaj, bisedoni me ta, gazetar po të ketë nga mati, kush të doj, të vi, të lexoj formularët, verifikoj formularët, firmat tuaja, të cilat në fakt do mbeten firmat arta në historinë e pluralizmit shqiptarë, do jemi krenar ju dhe fëmit tuaj për to.